Babi më don mu, më blen gjithçka, edhe luna futboll edhe që. Se unë për qofë, më dënë edhe më thotë. Dashuria është, për shembull, kur dikush për qofë, i bjen që dënë. Edhe kur, për shembull, kur dikush të thotë shumë e bukur je, i bjen që e dënë. Që ato dy janë të njëjtë. Dashuria është kur kujdeset dikush për ty a për dikën. Me të kujdes edhe me të ushqy. Si nona. Dashuria kur dikush më don, kur dikush kujdeset për mu. Që të kujdesen për ty, lujnë me ty, edhe që ti të dan, edhe ti që i dan. Kur buzëqesh edhe përqaf. Edhe kur lun bashkë knaqesh. Mu e lumtur më bën kur më folin shumë kanjëherë me mëngjes, se atëherë unë Atëherë në mëngjes unë kur u çova, krejt shokt më kanë përshëndet, në shkollë kur kom ardhë për herën e parë. Që më ban lumtur, më ban në sikur për shembull vllai ose mami babi me dal jashtë edhe me dal jashtë Kosovës ose jashtë ku jetojnë. Me dal edhe tani m'ua pru një surprizë, surprise, qysh me thonë. Kur luj, kur luj me shokë me shoqe, kur luna me babën kile. Unë shoqe jam, një shoqe jam, jam së me kishe.